e trisht, shkon në 7 numri të vdekurve, ndëron jetë edhe drejtori sportivi klubit nga tërmeti shkatërimtar. Drejtori sportivi Hataj Sport u gjeti vdekur në Rënoja, 15 ditë pas tërmetit në Turqi dhe Siri, ku morën jetën e më shumë se 20.000 njerëzve. Kjo është vdekja e 7 e konfirmuar në klubin turk, përfshirë edhe atë të Christian Atsu, një ish lojtar i FC Porto dhe Rioave. Jemi thellësisht të pikulluar nga vdekja e drejtorit ton sportiv, Zoti e mëshiroft dhe ngushëllimet tona për familjen dhe tifozët. Nuk do t'ju harojmë kur, do t'jeni gjithmonë në zemra tona. Pusho në paqe, shkruan Hataj Sport në një deklarat. Ndjenjat e tyre për ndarjen nga jeta të Savut, i cili ishte 48 vjeç, janë shprehur edhe... Ndjenjat e tyre për ndarjen nga jeta të Savut, i cili ishte 48 vjeç, kanë shprehur edhe disa klube turke. Përveç Atsu dhe Savut, vdiqën edhe dy të rinj nga akademia, një teknik i pajisjeve, një guzhinjer dhe një trajner portierësh, po nga akademia.